Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin e radhës Në Kërkim. Tema për cilën do të flasim sonte ka të bëjë me një plak të hapur që 14 vjet. Bëhet fjalë për gratë dhe vajzat e dhunuara gjatë luftës në Kosovë dhe për fatin e tyre. Me ne sonte në studio Nazlije Balaj, aktiviste e të drejtave të grave. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej. Zonja Selvete Gashi nga organizata jo qeveritare Lulbora. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Zonja Sebahate Pacolli, Krasniqi, menaxhere e një prej organizatave jo qeveritare, një ndër të parat, pikrisht për këtë dukuri. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se vini. Zonja Nazlije, po filloj së pari me juve, ka kaluar kaq vite dhe që nga ajo kohë dhe tragjedia e këtyre grave vazhdon të konsumohet në heshtje. Pse? Fillimisht përgëzoj për këtë emision dhe këtë nismë në adresimin e njërë ndër çështjeve më të ndihshme në shoqërinë kosovare të pas luftës për gratë dhe nume gjatë gratë dhe vajzat dhunuara gjatë luftës. Po vetëm një plotësim, përveç jam aktiviste drejtave të grave në Kosovë thuajse tash 23 vite, jam drejtuese e sekretariatit gruas televizis vetëvendosje në Prishtinë. Temën cilën e adresojmë bashkarisht sonde, kemi të bëjmë me një heshtje kolektive për 14 vite në Kosovë, me një padrejtësi në drejtësi për gjitha ato gra dhe vajza cilat kanë qenë dhunume gjatë luftës, me një vones jashtëzakonisht madhe të reagimit institucional që krimit si krim të evidentohet dhe krimit si krim të adresohet, sepse kemi të bëjmë me dhunime cilat kanë qenë të organizuara, dhunime të planifikuara, dhunime të sistemuara dhe dhunime cilat kanë pasë për qëllim drejt për drejt në shkeljen e dignitetit shqiptarve ku danë në Kosovë. Këto dhunime janë bërë pikrisht gjatë luftës nga forcat policore, ushtarake, paramilitare, madje dhe në rastit caktume edhe nga civil sërb në Kosovë. Nuk mund të themi që këtë lokacion apo atë lokacion ka pas ma shumë apo ma pak dhunime, por dihet botnisht që dhunimet kanë ndodhë. Këto ne e kanë thonë edhe tjertë, dhe pse ne i kemi heshtë, ekzistojnë raportet ndryshme ndërkombëtare, qofë nga Amnesty International, qofë nga Human Rights Watch, nga Këshilli për Mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njeriut në Kosovë, nga Tribunali Hagës, nga mekanizmat ndryshëm ndërkombëtar, cilët kanë punu drejt për drejt në evidentimin dhe identifikimin e këti segmenti të krimit, cili njihet për herë të parë nga gjykata ndërkombëtare krimeve në Romë, dhe për herë të parë Tribunali Hagës e një statusin e grave dënume dhe mbi cilat kanë ngritë edhe akt padit ndryshme kundër ish pushtetarve në atë kohë të rezhimit të Serbisë. Kuj kanë ngritur këto akt padit? Këto akt akuza kanë qenë ngritur në tribunalin e Hagës. Kam qenë dyherë dëshmitare tribunalit Hagës, do të thotë saj përket në cilësinë e dëshmitarës keni qenë në tribunalin e Hagës? Kam qenë në cilësinë e dëshmitarës në tribunalin e Hagës mbi format e dëbimit popullatës dhe metodat e dëbimit popullatës në Kosovë. Mi po dhe gjatë qëndrimit tim në Tribunalin e Hagës, personalisht kam pas rast që ti takoj drejt për drejti vetë gratë e dhunume, cilat kanë marë pjesë si dëshmitare në Tribunalin e Hagës. Sa ka qenë numri të nga mund të e thoni? Varsisht prej rasteve, në varsisht prej natyres e cila është trajtu mrena për mrena Tribunalit të Hagës, për arsy se dëshmitartë nuk rrinë me një lokacion, ata ndonë pjesë ndryshme të vendodhjes vetë të Tribunalit dhe periudave kohore në cilat Tribunalit Hagës iftën dëshmitartë, ata që kanë qenë drejt për drejtit të abuzum, do të thotë, nga rejimi i Serbisë gjatë luftës Kosovë, dhe nga dëshmitartë okularë cilët kanë pa, do të thotë, format e ndryshme të dhunimeve të grave kudo në për Kosovë. Sot ndjehem jashtëzakonisht e qetë, për arsye se për 13 vite kam bartë dëshmi të grave cilat edhe vetë personalisht i kom intervistu
si aktiviste drejtave të grave, dëshmi cilat janë deponuar në Tribunal të Hagës edhe në misionin Osoves të mas luftës në Kosovë, sidomos në raportin i thënë dhe i parë, ku gratë dëshmojnë vetë mbi format e dhunimeve në Kosovë. E them do të që sot ndihem ma lehtë, ma e qetë, për arsye se Kosova në kapitullin e saj historik, sjell histori drejtësisë, sepse sot në Parlamentin e Kosovës, 33 deputet votuan pro amandamentimit ligjit për vlerat e luftës, ku kërkohet që gratë e dhunume të hynë. Në të spikë sparit njëhet statusi i grave të dhunume gjatë luftës dhe të hynë si kategori e veçant me legjë. Këtë obligim e kemi pas për borgjë edhe si shoqni, edhe si kolektivitet, edhe si komb, edhe si shtet, edhe si institucion, sepse ato kanë qenë ku dënë mes nesh dhe ne nuk i kemi parë. Zoni tyne ka qenë i heshtur për arsye se ne nuk kemi ditë të adresojmë. Kërkesa e tyne ka qenë e injorume në pafundësi, pikrisht për shkak të injorimit që është bërë nga ana institucioneve dhe nga ana e gjitha tyne mekanizmave shtetror që mirën drejt për drejti, që është dashtë të mirën drejt për drejti me këtë natyrë. Po sot, drejtësia triumfoi dhe krimi duhet të adresohet ashtu i cili është organizuar në Kosovë. Sepse, supozohet dhe thuhet që janë 20.000 gra, po tjetë edhe një gru e vetme e dhunume, drejtësia duhet ndahet në njërë të barabartë. Sepse, normat ndërkombëtare përcaktojnë qartë çka janë viktimat civile. Dhe në ligjin i cili ka qenë, gjitha kategoritë janë përfaqësuar përmes ati ligji, madje dhe viktimat civile dhe vetmet gratë e dhunume nuk kanë qenë përfshira në këtë kategori. Ndërsa, norma ndërkombëtare përcakton që viktimat civile janë gjitha ta persona, cilë në njërë direkte dhe indirekte, kanë psu nga lufta, qoftë në aspektin mental, qoftë në aspektin shëndetësor, qoftë në aspektin fizik, trupor, duke adresu edhe abuzimet seksuale dhe dhunimet. Dhe kjo kategori, me qëllim apo pa qëllim, është hjek prej termit viktima civile, dhe për këtë arsye, gratë kanë mbet jashtë përfaqësimit ligjor dhe pranimit ligjor, dhe si gratë dhunume gjatë luftës. Pra po e them, është ditë historike për mu, dhe për gjithë qytetarët e Kosovës, dhe për gjithë ata cilët e kanë nisë këtë iniciativë, që është vitin e kaluar, Dhe sot në 2013, në realisht javën e kaluar, të ejnë të njavën e kaluar, u aprovua apo u shqyrtua? U shqyrtua dhe u aprovua ligji i cili e pranon kategori të veçantë gratë e dhunume gjatë luftës në Kosovë. Dhe kjo është ditë historike. E pranon ligjërisht, i pranon ato gratë si kategori të veçanta. Kjo iniciativë ka shku me një mund jashtëzakonisht madhë, me një angazhim dhe vullnet jashtëzakonisht madh, duke fillu prej organizimit me 8 mars vitit kalum, 2012, po flasim për periudhën e vitit 2012, me 8 mars kur rjeti i grupeve të grave të Kosovës organizon protest në Kosovë, nuk duam lule, duam drejtësi. Me moto nuk duam lule, duam drejtësi. Po, duam drejtësi, pikrisht do thot adresimin e grave të dhunume në gjatë luftës në Kosovë. Do thot, ka shku thua se gati një vit, do thot, deri konkretisht një vit, sepse me datën 14 nëse nuk avoj, është aprovu. është aprovu, dhe kanë pasu edhe aktivitetet ndryshme, do thot që e kanë shty për parat këtë qështje, si levizje vetëvendosje kemi organizu tribunën e cila ju ka kushtu drejt për drejti grave si viktimat dhunimeve gjatë luftës në Kosovë, me kumtesat ndryshme, me takimet ndryshme, asnjëherë nuk jemi ndalë që të adresojmë këtë çështje në mënyrë institucionale, sepse e vetmja formë dhe e vetmja mënyrë ligjërisht mbrohen është kuvendi i Kosovës, janë ligjet cila duhet të mbrojnë këto grave, duhet të njohim statusin e tyre, sepse çmimi i tyre për liri është jashtëzakonisht i madh. Dhe pjesmarja e tyne në lirimin e vendit është thuese e barabartë, sigur ata që kanë marë pushë dhe kanë luftu, dhe sigur këto që i kanë mbrojt pragun në shtëpisë. Sigurisht.
Zonja Sebate, ju si organizatë jo qeveritare jeni një ndër të parat. Je keni themelu organizatën në vitin 1999 dhe jeni një ndër të parat që jeni marrë me këto dukuri, pra me këto gratë dhe vajza që kanë qenë të dhunuara gjatë kohës së luftës. Cilat kanë qenë kërkesat e tyre të para? Po, Qendra Kosovare për Rehabilitimin e Mbijetorëve të Torturës është themeluar qysh në vitin 1999, me mision themelor adresimin e nevojave kryesisht personave traumatizuar dhe viktimave të torturës gjatë periudhës së luftës. Jo vetëm viktimave grave të përdhunuar seksualisht, por në përgjithësi personave të traumatizuar. Normalisht, misioni jonë ka qenë rehabilitimi psikologjik, mjekësor dhe shëndetësor dhe adresimi nevojave të personave të traumatizuar. Një pjesë e këtij targeti që na japëm shërbime kanë qenë edhe gratë e përdhunuara seksualisht gjatë luftës. Në fillim të punës tonë, normalisht që numri i tyre viktimave që kanë kërkuar ndihmë dhe që kanë kërkuar shërbime tona ka qenë shumë i vogël. Edhe në qoftë se ju kanë qasur organizatës tonë, zakonisht ju kanë qasur për arsye tjera, edhe pse mund kanë pasur edhe përvoja tjera traumatike, për arsye se ka qenë vështirë të flitet për një përvojë të tillë dhe është dashur të ndërthurë, të ngritet një raport i mirë, një raport mirë besimi me terapeutin që të tregohet një përvojë aqerante për personale e përjetuar gjatë luftës. Si shtatë edhe ju kanë kalu, kësa vite kanë kalu heshtje. Faktikisht, mujna me thonë që është bërë diçka, po çka është bërë kryesisht nga shoqëria civile, nga organizata si që jemi ne. Në që 13 vite i ndëgjojna halët e tyne, i ndëgjojna rrëfimet e tyre të rëndice edhe ju japim ndihmën e tonë psikologjike, shëndetësore, mjekësore e tjera. Po ajo mbetet ndihma e jonë. Normalisht, ne kemi punu shumë edhe në vetësimin e tyneve dhe në fuqizimin e këtyre grave, për arsye se me ato duhet të flasin më lehtëshëm për përvojën e tyre. Kjo është arsyeja kryesore pse jemi në këtë fazë 13-14 vite mas luftës edhe ende jemi në atë periudhën e heshtjes gati totale për këtë gjë. Ndodh për arsye të shumta. Në radhë të parë, vetë viktimat janë të heshtura. Për arsye se të kesh një përvojë të tillë nuk është as pak e lehtë të flitet për një gjë të tillë. Mandej shoqëria jon përgjithësi nuk është suportive për këto viktima. Preferan të mos diskutoj për këtë çështje kaq të ndjeshme. Preferon në mënyrë të mohoj ata çfarë ka ndodhur, edhe pse të gjithë jemi ditur që një gjë e tillë ka ndodhur, edhe preferon të mos diskutohet për këtë çështje. Mandej edhe institucionet nuk kanë bërë atë çka është ka qenë e thirrur prej tyre, prandaj këto viktima në mënyrë kanë bërë një pakt me vetveten që më mirë të ballafaqohen vetë, ashtu si të mundën, edhe eventualisht të kërkojnë ndihmë tek organizatat e shoqërisë civile siç jemi ne, të cilat fatkeqësisht janë të pakta. Prandaj në këtë mënyrë vitet kanë kalu edhe viktimat kanë mbetë heshtura me përfundimin e luftës, nuk kanë përfunduar vujtjet e tyre, është një prej kategorive të cilat ende vujnë shumë përvojën që e kanë pasur gjatë luftës, për arsye se nuk mund flasin me mburrje për atë çfarë kanë ndodhur. Popullata jonë ishe si fajtore për ata çfarë ju kanë ndodhur, edhe dhe më thonë pra të kemi këtë situatë. Mandej faktori tjetër pëse është kalu kjo periudh, ka që gjatë në eshti, është se e tha edhe Nazlija, normalisht që kjo është përdorë si mjetë lufte, është strategji lufte, dhuna seksuale është krimi luftës edhe përdorët me qëllim caktum, jo vetëm me shkatru fizikisht edhe psikikisht atë person cilit i shkaktohet ai krim, mirë po edhe me shkatru identitetin e një populli të tërë, me bë një poshtrim kolektiv. Edhe faktikisht ja arrin, për arsye se derisa kemi një periudhë kaq gjatë edhe nuk flitet për këtë gjë, atëherë në një farë mënyrë është arritur që linjë. Askush nuk është dënuar deri në këto vite që po flasim, as ata që kanë kryer këto dhunime, as ata që kanë urdhruar ato, apo jo? Mund të themi që ka lëvizje pozitive edhe në këtë aspekt. A ka diçka konkrete? Ka lëvizje konkrete. Faktikisht mandati i krimeve të luftës janë mandati e ULEX-it, njësisë për hetime në kuadrët e ULEX-it. Edhe mund me thonë që kemi disa raste të cilat janë. A keni palë që kanë ardhur, do thotë, në zyrat tuaj, në organizatën tuaj dhe kanë shkuar në instanca më të larta, do thotë për të paditë?
kemi dhe klientet tona, në fakt gjërat e tila nuk janë për diskutim edhe... Absolutisht, ne nuk po pojmë asë një emër publik, asë një... Mirë po, kemi klientet tona të cilat kanë vendosur, kanë pas guximin, kanë pas vullnetin edhe kanë deponuar dëshmi. Sepse ne jemi mbledhur këtu sonte për t'ju bërë thirrje të gjithave, pse jo? Ato nuk duhet të neglizhohen as nga shoqëria, as të vuajnë peshën e paragjykimit që ato janë të dhunuara, sepse nuk është dëshirë e tyre që ajo ka ndodhur. Apo jo? T'ju japim një kura, jo? Do të ndërlidhesha me ato se a ka pas ndoj rast i cili është dënu, apo a ka pas... Ata që i kanë kryer ato udhra? Ka raste individuale, dhe asese nuk e pranoj argumentin që Euleksi është këtu, dhe Euleksi do t'i adresoj këtë çështje. Ku jemi na që 13 vjetë? Ku jemi na që 13 vjetë? Ku janë gjykata tona? Ku janë institucionet tona? Ku është ai mekanizëm institucional i cili ka mbledh dëshmit nga gratë e dhunume, dëshmit cilat duhet përpunohen, dëshmit mbi cilat duhet ngritin akt padit. Këto gra jam mos e bindun që kanë emra mbi emra të atyre cilët i kanë dhunu. Nuk mund themi që jo nuk ka kriminel sërb, cilët lirëshëm ecin në Kosovë. Ecin lirëshëm në Kosovë, po na nuk i dim se cilët janë ata, ku janë ata, sepse nuk kem iniciativë institucionale për këto raste dhunime në Kosovë. Mos hajron, është një ndër krimet më të mëdha që kanë ndodhur. Jon viktima të gjalla. Nuk po flas për ato cilat janë vrarë, cilat në mënyrën më mizore nuk jetojnë më, po prap zëri tyre çka ajo që nuk mundet me folën. Këto 20.000 gra. Nuk po flas unë e respektoj dhe e çmoj punën e organizatave jo qeveritare, cilat janë marrë, sepse kanë qenë vetëm ja derë, se gjitha institucionet kanë qenë të mbyllëna për rastet e dhunimeve në për viktimat. Vetëm asnjë mekanizëm institucional nuk ka ekzistuar. Edhe pse gratë kanë qenë dëshmitare, edhe pse gratë janë prezente edhe sot në Kosovë. Sot prezente janë në Kosovë, do të kjo heshtje kolektive ka sjell edhe pasoja tjera. Nuk mundemi sot kërkojmë prej një gruse, edhe nuk kem drejt të flasim mbi dëshmitë e tyne, se vetëmja është gruaja ajo e cila e mban drejtën e dëshmi sajnë, absolutisht asona, asë një mekanizm tjetër nuk ka drejt që të fletë për dëshmin e sajnë. Mirë po dëshmija duhet mbledhë. Si mundemi të asjelim vetë vetën në këtë stadë, dhe nesër të kërkojmë prej Serbisë për damsh problem, kur nuk kemi evidenca, nuk kemi materiale dhe nuk kemi dhanon atë sakta institucionale mbi cilat ti ngrit akt padi. Me në rasin e grave në Bosni, sidomos grave në Srebrenic, e cilat kanë mbledh padi dhe kanë ngrit çështjen në gjykatën e Strasburgut, po, në nivel institucional. Do thot, ajo që ka ndodhur në Bosni, me njerë mas luftës, pse mos ta marrin edhe ne si model? Jo, është kjo shumë kanë qenë tentativat edhe në Kosovë. Personalisht me disa bashkëveprimtare kemi tentu, po në atë kohë kanë qenë jashtëzakonisht e pamundur të adresojmë këtë çështje, sepse kanë konsideru, pikrisht nga këta njerëz që udhëheqet sot shtetit, kanë konsideru si tërë dhe si marrë. E kanë konsideru, për derisa në Bosnje, Alija Izetbegoviqi, kryetar i asoj kohë në Bosnje, i mbledh krerët e gjitha feve në Bosnje, e trajtojnë këtë çështje dhe bashkarisht dalin në publik dhe ftojnë publikun që ti trajtojnë si heroina. Do të thotë e ka pregadit shoqënin dhe i ka ik stigmatizimit sojna në mrena për mrena shoqënis. Oshtë të vërtet që jetojmë, thuaj si një mentalitet balkanik, para gjukimet ndaj këtyne grave, para gjukimet cilat edhe sot dhe kësaj ditë ndodhin edhe në Kosovë. Kem raset shumëta kur para gjukot nga vet familja. Momentin kur ajo dënë me dëshmu, do të thotë ka lloj-lloj epitete, lloj-lloj stereotipe ndaj aty në grave dhe ndaj aty në vajzave. Pra po du me thonën, ka qenë imediate, jashtëzakonisht e nevojshme aprovimi këtij ligjit, sepse me këtë ligj kemi kriju derë të drejtësisë dhe kemi kriju hapsin që njëherë e përgjithmonë këtë krim ta trajtojmë në mënyrë institucionale. E dyta, që ta dim sakt numrin e grave
dhunume gjatë luftës. Dhe përmes këtij ligji, qysh arrihet me ditë sa zonja? Përmes ligjit kemi kërku, përmes ligjit. Jo, për në vetëm shembull për veteranët e luftës. Njerë është dosht se sot në parlament ka pas kërkesat mos aprovohet ligji për shkak të shpenzimeve buxhetore, do thotë kostos shumë të lartë buxhetore mbi 75 milion euro. Dhe nga ka ardha ajo shipër 75 milion nëse nuk e dim numrin e saktë. Dhe tjetra do të tirën ato që janë 20.000 gra, supozohet që janë 20.000 gra. Kjo është nga një trueze rrumbullakët që është nxjerr një cifër. Ligji e parashë formimin e një komisioni të veçantë, jo komisionit për krime lufte, po të një komisioni të veçantë i cili bën evidentimin e grave të dhunuar gjatë luftës. Kemi lënë edhe hapësirë kohore prej 5 viteve, e dim që është vonet shumë e madhe për 13 vite, 14 vite sa kemi hy, po asnjëherë me sjell drejtësi nuk është vonë. Edhe mbas 100 viteve pra drejtësia duhet sjellet. Kemi lënë hapësirë për 5 viteve, që brenda këtyre 5 viteve ky komision të punojë drejt për drejti me të gjitha ato gratë cilat lajmërohen që duhet të shkojnë përmes mekanizmave të tjerë, kriteriumeve të cilat vetëm komisioni duhet t'i përcaktoj. Dhe kjo është forma e mënyra që na ta dim sakt shifrën e grave të dhunume në Kosovë. Dhe mbasi që evidentohet kjo, tek atëherë mundemi me thonën do të caktojmë koston e dëmshpërblimit. Nuk ka çmim në botë që e shlyn atë vragën në shpirt sajna që ekziston. Nuk ka çmim në botë. Po spaku të kemë një ndjeshmëri spari njerëzore, shoqënore, kolektive dhe institucionale, kemi obligim borë që ua kemi këty në grave dhe vajzave që t'ju dalim di. Unë të isha vetëm të shtajnë dhe zonja Selvete. Zonja Selvete, ju si shoqëri civile, qka mundeni ju me ba për reintegrimin e kësaj kategorie? Për vetë faktin se po flitet që nuk dihet ende numri i sakt, për vetë faktin që institucionet nuk janë marë ende seriosisht me këto gra dhe vajza, për vetë faktin që fatmirësisht që sot që u përmend që diçka ka lëviz edhe pse prej neve shoqëri civile dhe grave aktiviste është lëbu, është avoku edhe vite ma parë që kjo çështje të ngritet edhe në instanca tjera, do me thonë në nivelin lokal dhe qëndror, fillimisht në nivelin qëndror, sepse pra atje mirën vendimet gjithat. Ne si organizata jo qeveritarë jemi mundu, sa do pak, që të bëjmë aktivitetet të ndryshme, që ato të integrohen edhe me gratë tjera, të harrojnë sa do pak në disa momente, ato momentet e tëne matë fështira tjetës tëne që i kam përjetu. Por një qështje është shumë rëndësishme me e theksu se ne si shoqata mvaremi prej donacioneve dhe asnjëherë nuk jemi të qëndrushme në këtë aspekt që të kemi diçka rrëdhë zhvillimit ekonomik ku ato kishim mujtë me i punësu, se vetëm aty unë mendoj që mund të gjejmë vetën dhe sa më aktive që tjena ato në shoqëri dhe në disa aktivitetet tjera të shoqëris, unë shpresoj që atëherë ato munden sa do pak me e zbut atë dhimbjen cilën e përjetojnë edhe e mbajnë vite me radhë. Sigurisht. Po, zonja se... Unë disha të shtoj pa dashme përjashtu rolin edhe mandatin e kërkujt apo rëndësin, apo pa dashme minimizu rolin e dikujt duke rritë rolin e dikujt tjetër. Ishte e pytja tek a ka raset të denuara, dhe më thëmë të kriminele. Desha ta sharoj që është jenë faktike. Është që është jenë faktike që dhunimi si krimi luftës duhet të adresohet për momentin Kosovë të Ulieksi. Në qovë se një grua donë me deponu dëshmine e saj që ka për qëllim ngritje në aktu atis ndaj kriminelit, nuk ka ku shkon tjetër përveç se Ulieksit. Për momentin, ashtë kjo gjendje cilën e dëshirojmë ne, ajo ashtë që shtje tjetër. Po, tash veç pasi është aprovu ligji, tash ka mekanizma shtetërorë. Po, flasim tash prej kësaj periudhe kore që është aprovu ligji, janë mekanizma tonë. Kjo nuk e përjashton rëndësin ekskluzive që ka shteti jonë që të miret me këtë kategori. Po, deri tash nuk ka pas mekanizma, kanë qenë të detyruara, do të denoncojnë të Ulieksi, apo jo? Tjetër është gjithë dokumentimi
i rasteve, mbledhja dëshmive, mbledhja dhënave, tjetër gjë është ngritja akt fadis ndaj një kriminali. Për momentin situata është e tillë. Ne duhet të punojmë kur pa ndal që të mbledhim dhëna, të mbledhim fakte, të mbledhim dëshmi. Ato dhëna në atë momentin që i kemi ne në dorë në institucionet tona, normalisht do ta gjejmë vendin e vet. Mirpo s'do të thotë që tash të rrim deri sot bëhet komplet situata ashtu si dëshirojmë ne. Normalisht dora e shtetit është mëse e nevojshme të këto gra. Unë e përmenda edhe në fillim që deri tash kanë qenë shoqëria civile që ju ka qenë druafër edhe pikrisht duke qenë organizatat ma proaktive dhe kanë shty punën me lëviz, qysh po kemi këto lëvizet ma pozitive më kohë të fundit, për arsye se për vetë viktimat që janë të stigmatizuara, që janë të izoluara dhe që janë të heshtura, zor që ishë bodi diçka. A keni pas rast në organizatën të e? Vetëm të shtoj edhe diçka. Ka ekzistuar edhe ulmiku në Kosovë dhe qindra gra kanë deponu dëshmitë e tyne në ulmik. Por asnjëherë deri sot asnjë akt fadi nuk është ngrit. Janë për të njëjtë atë gra. Dhe tash si mund ta rikthejmë atë besim dhe themi që ne Uleks duhet të është i vetmi Uleksi. Mendoj që jo, mas pari duhet na, si shoqëni, se kemi gjykate, ekzistojnë gjykata në Kosovë. I kemi institucionet. Edhe duhet të adresojmë çështjen përmes institucioneve. Do thotë nuk duhet të aludojmë që tjerë duhet ta kryjnë punën për neve, po jep shembull, ka ekzistuar miku, janë deponuar dëshmitë dhe asnjëherë për asnjë rast nuk është ngrit asnjë akt padi. Nuk falu. Ka një statistikë që vetëm 4 prej tyre, do thot 4 prej tyre janë padit dhe vetëm një rast është dënuar dhe më njëherë mas 2 muajve është liruar. Është liruar. A është kjo vërtet? Keni informacion të vishi punë. Lecaro, nuk po aludojmë dëshira, po aludojmë që është çështja faktike. Po dhe çështja faktike është kjo 4 padi, po thom. 4 padi janë. Viktima ka drejt me ngre padin edhe tash nëse don. Ka drejt me ngrit akt padin. Edhe do me thonë, ndoshta viktimës nuk i pritet, si kur që shumë viktima nuk kanë me pa kur beneficionet e ligjit, cili në qovë se bot për këtë kategori, ato nuk kanë me përfitu kur nga i legjë, se nuk janë më në mesin tonë. Do me thonë, nuk kanë me gëzu. Po për ato që nuk jetonë. Po, ne vërlasim për viktimat gjalla. Edhe për ata arsye. Dëshmitare gjalla, do të që janë sot dësot Kosovë. Po pse është liru pikresht, jo, kjo po më intereson shumë. Ky person i cili është dënu, është dënu si kryes që ka dhunu gruan. Dhe ajo është liru me njerë mas 2 muajve. Pse? Nga një gjykatë që ka qenë atë periullë kohore. Por gjegjen duhet të jepë drejt për drejt gjykata, pse e ka liru, do të këtë rast. Edhe pse asnjë nuk është dhënë shpjegim i detajum. Njëherë dënohet, do thotë... Unë po jepis juve si aktiviste që keni një periudhë gjatë kore. Për dhënim që ka krynë në Kosovë gjatë periudhës luftës, dhe është të vërtet që mas 2 muajve është shliru. Mbi qëfar bazë është shliru, vetëm gjykata duhet të... Zëna Nazli, edhe Agjencia për Paraziqinore është aktive në këtë lidhje dhe në këtë çështje. Cilat janë objektivat kryesore që... Për fat keq, Agjencioni për Barazi Gjinore e ka nisë këtë iniciativë komplet nanën e kondrët apo për sprapi, sepse Agjencioni për Barazi Gjinore iniciativen apo objektiv të sajna e ka hartimin e një strategjie dhe planit veprimit për gratë dhunume gjatë luftës. Pa i pranu përmes ligjit si kategoritë të veçantat të luftës. Shumëherë kemi qenë kontakt edhe në takime kur janë organizu prej agjencionit, mirë po dhe në forma dhe mënyrat ndryshme dhe thotë që kemi marë informacionin, kemi qenë kundër kësaj iniciative, jo kundër agjencionit si agjencion, mirë po kundër kësaj iniciative dhe kemi kërku prej agjencionit dhe mekanizmave tje relevant që të në bashkan gjitën në iniciativën e lëvizjes vetë vendosje për amandamentimin e ligjit për vlerat e luftës, kryesisht njohjen e statusit të grave të dënume gjatë luftës. E di që agjencioni ka ardhëri të një loj finalizimi i këti dokumenti, mirë po që ka përfshin ai dokument mrena për mrena, nuk e di dhe nuk e ka nda si informacion, për drejsa në anën tjetër është tentu që të stopohet kjo iniciativë përmes formave të ndryshme. Mirë po sot ka
ka ekzistu dhe ka triumfu ndërgjegja dhe zëri arsyes të secili që sa do pak i ka thonë vetit qenje njërzore dhe përfacu si popli që t'ju del ndim dhe të ndonë drejtësi për këto gra. Imbedet obligim agencionit që t'jep skjarimet matutjeshme se çka ka mendu me këtë plan dhe këtë strategji veprimit për gratë të dhunume në Kosovë. Nuk kem informacion të matutjeshme. Nëse mund të mujmë shtu, po pa tjetër. Qendra Kosovare për arbitrimin e mbieturës së torturës është antare e grupit punus në kuadrë të planit të cilën e bën Agjencioni për Barazi Gjinore. Faktikisht, Agjencioni për Barazi Gjinore në kuadrë të zbatimit rezolutës 1325 në Kosovë ka fillu punën para ca kohësh për hartimin e një planin nacional për zbatimin e kësaj rezolute. Edhe njëra prej tri komponentave të këti planin nacional është edhe pikrisht të trajtimi i çështjes së grave të dhunuara seksuale gjatë luftës. Na kemi marrë pjesë aktive si antari grupit punus qysh prej fillimit me përfaqësuesit e organizatës tonë, edhe në kuadrë të planin nacional, dhe më thonë, kjo komponente e tretë ju dedikohet ekskluzivisht grave të dhunuara seksualisht, edhe janë parashiku gjithë hapat që mundin mjë kushtu kësaj kategorie të grave. Dilema kryesore ka qenë aty, a duhet bët ligj i ri, i cili ju kushtohet ekskluzivisht këtyre grave, apo duhet amandamentohet ligji ekzistues për viktimat civile të luftës dhe të shtohet një kategoria e këtyre grave. Faktikisht me 8 mars e kishim edhe një lloj tryeze, në cilin është diskutuar edhe kjo çështje, edhe kjo dilemë, për arsye se ka pas pro dhe kundër cilat janë të mirat edhe të këqijat. Normalisht zëri jon, i cili është përqu prej klienteve tona, ka qenë që t'jen pjese e ligjit e ekzistues, për arsye se janë viktima civile të luftës edhe viktima njëhen ma mirë si pjese një bashkësie, se sot bëhet një legjë ekskluzivisht për to, për arsye se një farë mënyre e shohin vetën si të etiketume, apo si diskriminume në fillem. Po pra, pikrisht edhe, qka duhet me ba ne si shoqëri, që qëndrojnë pranë këty në grave? Ne si shoqëri, veç kanë fillu hapat e parë që t'ju del në ndihmë edhe shteti këtyne. Unë po mendoj që duhet mendohet edhe për zhvillim ekonomik ku ato kishim me integru. Se kjo kishim e qenë dështë edhe terapia me mirë. Terapia ma e mira është nëse ato ti i kine aktivitetet ndryshme. Edhe faktikisht duhesh me i punësu dikon. Duhet me u hapë vendet punës për gratë dhe vajzat e kësaj. Më herët zonja Nazlije përmendi për Bosnje, unë publikisht e them që kam qenë pjesë e projektit në Bosnje bashkarisht me dizajnerin që është Shqiptarin i Zecuri në Francë, ku nga Banka Botërore dhe UNESCO është mbështetë si projekt dhe ato sot janë një numër i konsideruashëm 400 prej tyre ku punojnë në fabrikë. Triko, gjithçka që ka ato prodhojnë. Ekzistojnë shumë organizata jo qeveritare cilat janë marrë dhe merën dhe do të merën me gratë dhe vajzat të cilat në një farë forme janë të identifikume përmes shumë organizata. Mirë po, ajo që ka është primare dhe që duhet jetë definitive është që shtetit siguron diçka për to, përveç një ndihme e cila mendohet që të sigurohet për ato, duhet sigurohet edhe ma tepër për to, përshkak se ti vetëm me një ndihme nuk mundesh me ndihmu, i ndihmon diçka materialisht për vetën dhe familjën e saj, por ajo duhet vazhdan edhe tjeton. Për ndryshe, nëse sigurohen diçka rrëth punësimit, ajo do t'ishtë rehabilitimi, terapia ma e mira që mundet me egzistu për gratë dhe vajzat. Sepse duke qenë aktive, duke punu, tek më i fundit, kene edhe një pag mujore, ato si dhe ishtë që kishin me mërë dhe kontribojnë edhe ato, sepse janë zojat dhe mund kontribojnë. Dhe një farë forme edhe talojnë anash të harrojnë, sepse ajo nuk mundet me harru asni moment. Po s'paku me pun të i kalohet ajo koha e vështire saj. Dhe përmes amandementimit të ligjit që i kemi bo, kemi shku nën për nën, mbi beneficionit cilat përfitojnë këto gra. Në shumë të ne e neneve do të trajtojnë barabartë, si gjithë
përfitues tjerë të këtij ligji si në aspektin social, ekonomik, edukativ dhe aspektin e rehabilitimit, sepse nëse nuk i parashohim këto me legj, këtë themi që e kemi e një statusin e tyre në shoqëri. Do të kthena te e pse nuk ka qenë kjo kategori fillimisht në ligjin që ka ekzistu deri më tash? Kanë qenë prioritetet tjera për nivelin qendror? Nuk e di, nuk e di pse ka ardhur deri te ndamja, po mund të them lirisht që ka ardhur në mënyrë të qëllimshme deri te ndamja, për shkak që nuk i kanë konsideru vërtet si viktimat të luftës. Ma shumë, ky numër i 20.000 grave është përdorë për konsum të jashtëm, nëse ke dalë në arenën ndërkombëtare dhe je thirrë në ato që i kemë 20.000, nëse je thirrë mbi damet e luftës, gjithmonë je thirrë në numrin e 20.000 grave të dhunume në mesin. A mendoni ju, si shoqëri civile, që jeni aktive me vitet të tana që ka më shumë, apo më pak? Prapë, po du me thonë, që këtë numër, asnjëherë nuk mundemi ta sjellim real. Thuhet që janë 20.000 gra, po flas gjithmonë bazë të raporteve të cilat janë ofruar nga mekanizmat ndryshëm ndërkombëtar, cilët kanë vepruar dhe kanë operuar në Kosovë. Për me ardhur drejt te kjo shifër, duhet krijohet mekanizëm i veçantë i cili e bën i evidentimin dhe identifikimin e këtyre raseve. A duhet ketë një grup ekspertës, cila do t'jenë procedura që duhet? Ligji e ka para po formimin e një grupi institucional, mirë po grup ekspertës. Psikolog, neuropsikolog, psikiatër, a duhet të kemë edhe psikiatër? Forenzikës, të aspektit edukativ, social, duhet me qenë grup shumë dimensional, sepse është shumë komplekse. Është jarë zakonisht e ndishtë me mirë, për është dhe qështë e shumë komplekse marë drite identifikimi i një rasit. Është shumë gabim i madhë nëse kërkohet që dhe psikisht sot kërkesa në parlament se si do të bëhet identifikimi, do të thotë me ekzaminime ginekologjike që trunin njerit nuk mundet me akceptu këtë kërkesë në plenit deputetit parlamentit se nuk mundet ginekologjia me përcaktu shkallën e dhunimit të kjo gru dhe të lëshohen vërtetime për evidentem dhe kjo është vetëmja dëshmi për drejsa Tribunali Hagës gratë cilat i ka aftu për dëshmitare asë njënës për tyre nuk i ka kërku vërtetim dhe dëshmi ginekologjike për me shku në Tribunal të Hagës me dëshmu. Ato jënë viktimat dhunimeve. Nëse ajo nuk mundet me dëshmu është rrethi i dëshmitarve cilët kanë qenë në momentin e dhunimeve. Jënë pjesëtar, jënë sepse dhunimet kryesisht jënë ba në prezencën e tjerve. Nuk jenë ba në prezencen e vetëm ati individit, po në prezencen e tjerëve. Jo, sepse ka qenë edhe qëllimi. Gjitha tyne. Kur duhet këthejna vetëm për një moment të ka agjensioni për barazi gjinore. E thash, ka fillu komplet njërë të pratë, sepse ligji duhet parashe strategji dhe plane veprimi. Se aj plan veprimi dhe aj strategji duhet tjetë rjedhoj dhe përcaktoj afate kohore. Mbrenda kësoj periude kohore, shemë 2 vite, 3 vite, duhet caktoj periude kohore. Për derisa ti kryon plane dhe strategji pa përcaktim të ligjit, pa e një of ligji, ato plane dhe ato strategji janë të dështume. Edhe ashtu kem plane dhe strategji dështume që asnjëherë nuk kanë gjetë hapsirë të bugjetimit. Kemë planin nacional kundër dhunës në familje, asnjëherë nuk është bugjetu, absolutisht. Kemë planin dhe strategji nacionali kundër trafikimit me qenë njërzore. Do të shumë a shumë lijet në ndorën e donatorve, si sa vetë institucionit cilat kanë shprej zotësin dhe kanë marë zotësin në implementim të atyne planeve, ndërsa në anën tjetër nuk kemë zbatim, absolutisht nuk kemë zbatim. Dhe kjo është friga me e madhe që e kemi pasë të kjo nisbë dhe të kjo iniciativë. E dyta, me kam gullje ka qenë që të nxjerët legj i ri. Me qëfar drejte, dhe kush merë atë guxim që këto gra ti ndoj për gjitha viktimave tjera civile të luftës. Nëse në atë moment ka ndodhë vrasja,
ka ndodhë plashkitja, ka ndodhë plagosja, ka ndodhë dhunimi, njëtën kohë, njëtën moment, njëtën minut, sepse kjo ka qenë strategji e planifikume e Serbisë, dhe ti me leqë kërkon ndamjen e ty, në absurditet i kohës dhe jashtë çdo logjike që njeri u mundet me pranu. Dhe për atë arsye kemi qenë kundër, jo vetëm ne, po ka qenë pikrisht kërkesa e grave të dhunume. Mos në ndani me leqë të veçantë, mos në stigmatizoni, mos kryoni para gjukime në shoqni, sepse edhe ne kemi qenë të barabarta. Dhe vazhdojnë të jenë barabarta. Dhe vazhdojnë të jenë barabarta dhe shoqnia duhet të trajtoj njërë të barabarta. Zonja Sebahate, duhet të kthejmë edhe njerë të ju, në qendrën tuaj, ju i keni prekur përsa afër me ato gra. Sa kanë pasur besim ato? Ne kemi folë para prakisht dhe më keni tregu që duhet në banë disa seansa, deri sa ato vetë të shprehin nga dishmërinë. Sa ka qenë e fështirë për ato për më rëfy për jetën e tyre? Shumë e fështirë, është një përvoj që me të vërtet fështirë ndohat me diken. Duhet kalaj një periudhë e ndërtimit të raporteve, ndërtimit besimit, e krijimit të një identitetit, të një organizatet që jenë shërbim tyne, për me mujtë që atë rëfim të andin me ndohat me dikon tjetër. E thashin fillim punës tonë, na kemi ba shumë punë edukative, ndërgjësuse, kemi shku në terenet më të larta, kemi shku në përshtëpia, kemi taku njerëz me autoritet, kemi taku prejst komunitetit, prejst ligjor, mësus, arsimtar, gra, dhe me thonë, të në aspektet e komunitetit jemi mundu me i taku në rrëtë par me shpjegu konceptin e pasojave të luftës edhe pasojave të përvojës traumatike e me vëmendjet veçantë dhe të viktimave të dhunës seksuale. Në ato fillime ka qenë shumë vështirë dhe thash ka nërë me arsye tjera, në një kohet të gjatë është ka da në shesh arsyja kryesore e qasjes tekni. Tash vrem një levizje ma pozitive. Kemi gratë cilat para 12 viteve ka qenë në gjendje të mirëshme, sa da jo është e fuqizume, dhe më thënë e ka pas një periud gjatë trajtimi, është e fuqizume. Sa ka qenë periuda gjatë në fanit? është e gjatë me vite, dhe më thënë. Dhe ajo sot është? Dhe ajo sot është udhëheci e bashkë kombazve të saj, e bashkë qytetareve, bashkë fshatareve të saj. është model i mirë, është shembull i mirë për një gjendje të vujtur në një grua që mund të themi që ndihet ma mirë edhe është ma e fuqizuar edhe është shemëll më ju të regu mënyrën që është mundet më ja dalë edhe pa një ndim të mirë fel që i ka mungu. Kështu që me një levizi pak matë madhe nga shëshëria civile, me një ga dishmëri që pëvrete edhe pre institucioneve ma e madhe me më ju dalë ndim kësaj kategorie, gratë ma letë vinë tashme, edhe normalisht, edhe ne kemi kriju identitetin edhe kemi kriju atë seriozitetin e punët, gratë ma letë vinë edhe kërkojnë ndimën për halën e caktum. Po prapë është fështirë, është përvoje dhemshme edhe me të vërtet, është për tregimet e tyre janë të mërshme, përvojat e tyre janë të mërshme. Edhe në këtë kontest kisha shtu, nevojat e tyre janë multidimensionale, se na mund të abojmë ligjin matë mirë në botë, ligji është letërë dhe nejnë të shkruara në të. Po, gjëja parë që të abojmë është të ndryshojmë mentalitetin, të athejmë heshtjen, edhe kjo të kemë që përbojmë sot edhe takimet që po janë matë shpeshta në kotë fundit me këtim, kontribojnë në thyrjen e heshtes edhe kontribojnë në ndryshimin e mentalitetit populatës to. Në atë parë, populata jonë duhet me zhvendos fajin prej viktimes të kriminele. Musë me i konsideru, është fatkeqësi e madhe që në shumë raste ato konsiderohen si fajtore për atë që ka ju ka ndodhur. Ato janë viktima, si kur edhe viktima tjera. Andaj, në radhë parë, populata jonë duhet me zhvendos fajin prej tyreve dhe duhet me i konsideru si kur edhe viktima tjera. Kjo nuk gjë nuk ka ndodhë me dëshirën e tyre, kjo gjë nuk ka ndodhë me vullnetin e tyre. Mandaj është ndima psikosociale. Ato ka nevoj për rehabilitim gjatë, ka nevoj për rehabilitim të vazhdushëm. Edhe gjatë procesit të dhënjës e padive, si do mos rehabilitim... Ka nevoj për këshilla juridike, ha? Ato mund të ritraumatizohen, gjatë japjes e dëshmi mund të ritraumatizohen shumë. Anaj,
Ndima ligjore, njohja statusit tyre, rritja e qasje më rritur në drejtësi, normalisht edhe ofrimi i mundësive ekonomike edhe ofrimi i mundësive për gjenerim të ardhurave nga vetvetja, është diçka që e bojnë matë plot ndihmën tonë. A keni pas rastin të njerë që të ndërmjetësoni edhe në familje, sepse ne kemi dëgju shpesh që edhe vetë familjarët nuk e kanë pranu pse ka qenë viktime dhunës? Kemi raste ndryshme, kemi raste kur dikush prej antarëve të familjes e din, kanë bërë një lloj marrëveshje për këtë arsye ose për atë arsye, unë e di dhe të pranojnë këtë mënyrë, mirë po tjerët nuk bën të di. Ka raste që askush nga antarët e familjes nuk e din, ka raste që familja komplet e ngushta e din, ndërsa për hirë të fjalëve të rrethit nuk e zgjerojnë më shumë, domethënë kemi lloje të ndryshme të situatave. Në rastet kur kemi shumë me involvu edhe antarë tjerë të familjes ose burrin ose çiftin, ajo është mrekulli për arsye se t'jepet shansa edhe më e madhe me përfshi edhe një person tjetër që mundet me ndihmu gruas në rehabilitim të mirëfillt. Nuk janë rastet shumë ta mujme të thonë, nështa mas shumë të atë që mujme bo burrat është që me pranu edhe mi japë një farë mënyre drejtet me vazhdu, a jo me shku në rehabilitim edhe me vazhdu aja me luftu për drejtet e saja. A keni pasë ndo një rast për shemull që ka qenë edhunuar gjatë kohës e luftës dhe ajo ka kërku nga familja dhe të puna, jo rastisht për e për këtë pytje, sepse unë edhe personalisht i kam taku disa për t'yune ku i kam intervistu, por ku bashkëshorti nuk i ka besu që ajo të vazhdoj me punu. A këni rastit të tila? Ka më një natë ndryshme që shënë gjinë viktimat. Po cili është apeli juaj në këtë rast? Këtë përvoj. Ka shumë gra cilat të kanë pasë për këtë përvoj, për shamoll janë jashtë Kosovës. Janë jashtë Kosovës, për arsysë se kështë tash një vend ku në origina e problemit nuk është më atë, dhe më thonë nuk ta përkujton atë përvojën traumatike, ku mentalitetin e ki ndryshe, nuk ta përkujton çdo ditë, nuk ta bën çdo ditë me gisht, ma letë është për viktimën mu balafaqu. Ma ndaj kure ki mundësine e punës, normalisht është ma letë mu balafaqu edhe mu marrë me vetën. Ka dhe rastet tila që janë gjindë shumë mirë edhe e kanë gjithë mënyrën e punës edhe ajo punë një farë mënyrë kanë ndihmu si terapi rehabilituse. Në qovë se e kanë pas fatin që edhe familja mi kuptu ose bashkëshorti mi kuptu, atërë është një plusim madhe edhe pëthuj se shumica e punës është kry, kanë bedve të shtetim mi u dhonë atë përkrahen e duhur institucionale edhe themelimin e mekanizmave që ju dalin në kra, në bështetje këty në grave. Për ju, zonja Selvete, qëfar bëhet konkretisht për reintegrimin dhe për krajen sociale të këtyre grave? Nga aspekti ekonomik? Në si organizatja qeveritare, 5 vitet e fundit, përveç aktiviteteve tjera në shoqate, kemi edhe zhvillimin ekonomik të grave. Bëjmë përpjekje vazhdimisht që të kem aktivitete ku gratë mundemi me i fuqizu për mes trajnimeve të ndryshme dhe... A keni pas raste konkrete? Unë nuk mund të foli për rastet të cilat po flitet tani, për shkak se jom e thirun posaçërisht të flasë si organizatë jo qeveritare qka kemi bu me aktivitet të tona në lidhur me zhvillimin ekonomik. Ka rastet tila të cilat janë të involvume, por nuk i kemi identifiku për shkak se nuk dojmë me ndonë nga gratë tjera, nga vajzat tjera. Nuk e kemi bo për arsyet, si që u tha, mos etiketimit, mos ndjeshmëris. Po qëfar duhet me pa për inkurajimin e tyre? Thjesht që ato të marin edhe guximin, të bëjnë edhe një pati. Nga organizata që meret me trajtimin e tyre, do të të përveç po e potencaj prapë, përveç trajtimeve psikologjike dhe formave tjera të trajtimit tyre që ato ta kenë më letë jetën, unë prapë po insistoj që një zhvillim i shoqërisë tonë dhe institucionet tonë atë meren konkretisht që atyre t'ju sigurohet punë, unë po mendoj që kjo është ajo e fundit e cila përveç asaj që definohet me ligjë, kjo është e fundit e cila ka me kontribu maksimalisht në rehabilitimin e tëre. Zënë Nazlije,
Pyetja fundit. Ç'duhet bërë për të inkurajuar të mbijetuarat dhe dëshmitarët e përdhunimeve që të tregojnë për ngjarjet në mënyrë që krimet të adresohen? Mund të them që mund bëjmë shumë për këto gra. Përderisa debatojmë dhe diskutojmë, të njëjtën kohë kemi kriju hapësirë edhe për ide të reja, për iniciativa të reja, për nisma të reja në aspektin e trajtimit. Kur them trajtimit, them trajtimit general për gjitha këto gra, që për mu prapo e them, ma zdu t'i quj gra viktimat të dhunime, po du t'i quj heroinat tona. Dhe kështu duhet vazhdoj shoqënia ti trajtoj dhe ti konsideroj si heroina. Sepse vetë trajtimi i tillë, kur ulesh dhe mënyrë të barabart e trajton në rrethin dhe hapsirën cilën ti vepron me drejtat barabart edhe me drejtat plota në aspektin e edukimit, se kem vajta cilat në atë kohë kanë qenë moshën 12 vjeqarë dhe 13 vjeqarë që janë dhunu, dhe sot janë moshën dikon në 26-27 vjeqe, në aspektin e edukimit, emancipimit, pregaditje sajna profesionale, trajnuse, do të që vetën ta konsideron pjesë të barabartë shoqënis, po du me cikë vetëm një rast, nuk po du të flasë me emra, asë me lokacion, kur vajzë e dhunume, i ofrohet një vend i punës, i ofrohet një vend i punës, dhe familja, sidomos burrat e shtëpisë, e ndalojnë, e izolojnë dhe i thojnë, edin që atë ka gjetë ty. Kjo është aj paragjykimi i jonë ndaj këtyne vajzave. Do të krijon, fillon izolimi sajnë mrena për mrena në shtëpi. Mrena për mrena, fillon është familjes, pas ta izolimi. Gjdo herë, tu e a përkujtu atë traumë e cila ka ndodhë, do të thotë ndaj trupit sajna, shpirtit sajna dhe gjendjes fizike sajna. Traumat shkon me një proces jashtëzakonisht gjatë, sidomos e din qendra cilat miren me rehabilitimin e raseve të ndryshme, do të thotë që kam psu trauma, sidomos traumat e luftës dhe sidomos periudat që vinë post-traumatike, që janë edhe ma trauma se sa ato momentalit cilat i përjeton një individ që reflektohen sigurisht pas një periudet gjatë kore. Po, që reflektohen dhe thotë jo vetëm tek a individ, po reflektohet edhe në përmasa shumat mdoja familjare. Dhe thotë ka aspekte negative dhe në pjesë tjera të familjes. Prandaj, familja është qelësi kryesor që këto gra duhet kjenë trajtu me të barabart mas pari në mesin familjar, nga shoqënia dhe nga institucioni. Po institucioni është taj kryesori i cili e hapë këtë derë për këto gra që trajtohen nga gjithë mënyrë të barabart. Po nuk e ba mënyrë institucionale, fështirë është flitet dhe thuhet që kemi njësë proces të trajtimi tyre, sepse kemë organizata cilat miren. Pikri shtetit duhet tjetë bashkëpunusi kryesor mes atyne organizatave cilat bojnë trajtimin e raseve të ndryshme, sidomos të heroinave tona, në rikëthimin e sajna njetën e përditshme. Në rikëthimin e gjendjes, po e them kushtimisht ma pashme, dhe pse as njerë ato s'kanë më këthyn në gjendjen e ma pashme shpirtnore në cilën kanë qenë, po s'paku të tentojmë që ne t'jem ata që jashtrim dorën gjitha grave dhe gjitha vajzave ku do që ato ndodhen brenda dhe jashtë Kosovës. Pra po e them e kem obligim moral dhe njërzor që t'punojmë dit e natë për gjitha ato grave, ato vajzë. Pyetja është e njëjtë edhe për juve, sepse tashmë veçerdhëm në minutat e fundit të emisionit. Çka duhet bëjmë? Që ato ti rikthejmë si shta... I bashkëpunim i mirë me institucioneve dhe organizatave qeveritare. Shkak se ato fillimisht i kanë hapë dyrë të organizatave jo qeveritare me njerën bas luftes. Stafet e organizatave jo qeveritare janë marrë me to. Dhe të bashkëpunimi mirë fillë mes institucioneve dhe këtyne organizatave në mënyrë që t'ju vijet në ndim këtyne është masë e domosdoshme.
pavarësisht ligjit, pavarësisht modifikimit që sot veç është marrë që është aprovu në fakt, pavarësisht ndimave që duhet ju ndahen aty ne, pavarësisht gjitha mënyrave tjera me cilat duhet me punu për këto gra, një ndërthurje e ngushtë mes institucioneve dhe këtyre organizatave qeveritare që janë bagin një numër i konsiderushëm që janë aktive dhe punojnë në këtë raste, drejti. Atëherë, mendoj që muj me arrit një rezultat. Sigurisht. Zënë Sebate? Unë veç i kësha aftu gjitha këtërt që e shohin vetën, këtërt në veprimit në këtë fush, me të vërtet me pas në konsiderat që qështja është shumë ndishme, qështja është shumë delikate. Dhe për këtë arsye, me pas gjithmon parasysh parimin themelor kërë qasem i këtyre viktimave, mos dëmtoni ma shumë. Dhe me thonë, gjithmonë, kur normalisht zdo kush e ka qëllimin e mirë, me ndihmu, besoj, kretë njësëm e pe qëllimit mirë, mirë po, duhet mu analizu mirë ajo mnyra që shmendojnë a mi ndihmu këtyre grave, pra arsysë në qofë se edhe një ljargim i vogël nga qëllimi i mirë, mundet mi dëmtu më shumë se sa që kemi me ndu. Andaj do të kemi kujdes shumë njërën që shqyqasem i kësaj kategorie. Unë këtë rasë i kësha boftes edhe medjave si një fuqi shumë e madhe në plasimin e kësaj qërshje me dëvërtet, ti qasen me shumë kujdes, me shumë vëmendje edhe me njërën matë mirë të të etikës profesionale edhe të qasjes e mirëfell, një që ato mos të ritraumatizohen, një që ato të marrin veç të mirat e këti procesi. E normalisht edhe institucionet, edhe organizatat jo qeveritare, edhe gjitha aktarë do të kajnë parasysh këtë parem. Unë ju falenderoj që ishit sonë të këtu. Falenderit shumë dhe ty. Të dashëm ishë erdhëm në fund të këti emisionit. Vazhdoni të nashkruan një email adresën tonë, në kontaktoni në numrat tanë të telefonit. Ju, heroina, nuk ju mbetet asgjë tjetër, vetëm të raportoni dhe tashmë ju i dini dyert ku i keni të hapura. Është edhe një mekanizëm shtetëror që javën e kaluar u morë, u aprovua ligji nga deputetet e parlamentit të Kosovës. Dherën e javën e ardhshme, qëndroni me Radio Televizionin Publik të Kosovës, natën e mirë dhe mirë mbetshim.